laku, edhe kishin lakuar portalet, hynë, synë, feca. Gazi ishte surpriza. Gazi, po gazi, po për ty kush është surpriza? Gazi sinqerizua si herë. Surpriza ishte gjithë grupi sinqerisht. Ama atë është ajo thotë ishte. Po më jam marrë ta them 100 tim, pse po ndron? Sepse mendova që do ishte fillimi do ishte shumë hipokrit. Gjithë do ishin kështu me ato skemat me gjërat dhe po them sinqerisht nuk e besoja që të ishim një grup kaq simpatik. Ja po ta them. Dëgjoj do të pyes edhe pas prime. Kjo është e ndjerë nga ana ime. Kast ti më i mirë ever më duket se jemi. Më i mirë. Ever. Sepse shikoj me mendimin tim pyesim ata jashtë se ne ata ne po japim mendimet tona. Ja mendim këtu brenda ja, më zemra. Ne pëlqen ka. Se çka ne përshtypje do thotë Ledioni sot. Në 3 ditë keni bër akoma sa për 6 muaj Big Brother. Ne bosen. Parë si se do të gjeni moment. Po si shën do të bëni. Sa dhe shëqëri, të rishi grupë shëqëror, që duen gjithë, të gjithë i bëjnë intrigat. Në rast dhe në gjithë se Leon mund të thuet që na shion shëqëria njërë tjetëve, në shion. Jemi grupi më mirë e jo, stash për grupi më mirë, mos e nga trojmë, ishte për shtipja ime. Edhe mund bjerë rozër. Shikon, po se me mos më nga trojmë, mos stash të. Personale. Për shtipja ime, më e mirë, për gjithë gjënë që jemi këtu është i gjithë grupi, sepse mendoj që kanë bërë kastin më të mirë për të flasim për atë që ndjejmë ne. Se si shihim jashtë, kjo është tjetër gjë dhe ne se kemi atë fare atë kompetencë. Por ndjesia që kemi ne brenda për brenda, unë nuk e besoja. Po shihim njëri tjetrin, shoqërinë e njëri tjetrit. Shumë e poshtë do jetë luftë shumë skena me gjë, më vonë mund zhvillohet, po prapë kjo ngjelet e bukur. Kujdes, kujdes Sirena. Ne bëjmë që bëjmë prapë. Mirë, Sirena, ma gjithë. Kujdes Sirena, pa tje, shiko që... Mirë, që edhe timin se ke lezuar, Rika. Jo, deri në fund. Mirë, që vjen. As timin se ke lezuar. Shiko, për shumë, momenti parë, do shtypja më ideale ishte... Ek një zemë, ek një zemë. Unë deshe të bëjë batuta.